Në organizim të Fakultetit të Mjekësisë të Universitetit të Tiranës, ditë më parë në kryeqytetin shqiptar, u mbajt kongresi ndërkombëtar i shkencave biomjekësore Albania 2013. Në kongresin e lartë përmendur morën pjesë studiues të njohë nga Republika e Shqipëris, Republika e Kosovës, Macedonia, shtetet e bashkurat Amerikës, Holanda, Gjermania, Italia, Spanja e shtetet të tjera. Pjesëmarrës në Kongresin Ndërkombëtar të Shkencave Biomjeksore ishin e doktor Driton Selmani, Naim Skënderi, Muhamedin Roshiti, Teuta Emini, Ardian Bilalli e të tjerë. Në kuadër të programit të kongresit për pos prezantimit të punimeve shkencore, u realizuan edhe disa puntori promovuese të teknologjive të reja në fushën e mjekësisë dhe me këtë rast punimet më të mira u shpërblyen me çmime përkatëse dhe u ndan certifikata me vlerë kreditesh. Organizatorët e kongresit u zotuan se bashkëpunimi mes Fakultetit të Shkencave të Mjekësisë të Universitetit të Tiranës dhe Universitetit Shtetëror të Tetovës do të vijojë edhe në të ardhmen.